Dhe nëse do të fillojmë debatin publik, a fillojmë debatin publik, debatin a fillojmë që në 25-en, ma ke marë pronën në 25-en, ma bajt po po e 70 vjetë, mi e pëqiran për 70 vjetë. Më je pëqiran për 70 vjetë, po më ke marë pronën. Më duhet mua rangalashet e përmarin po, po i këthemi qështje të Zotit Maltezi, jo Zotit Maltezi, se përte ju, ju dhe gazetarët dhe të gjithë kanë qef të abinë Zotit Maltezi vëndri Berishës. Pë, tani, që ka Berisha që ka dhëndri, që Faj Berishës e di kushtu, që dhëndri Berishës vjena familje pasur, kësh faj doktorit vetëm faj i doktor Berishës është që dhe ti është nipi pi familje së madhe patriotike antikomuniste e si duash begea. Ky është faj i zvetëm. Ta Berisha duhet a kish martuar gosën e ti me një familje sklevrish që nuk kam prona. Qa të thëmë mund tani këtyre shqiptarve? sepse unë e flasë këtë se vi janë pronarë, dhe unë e kuptoj dhe e di ligjin e pronave më shumë nga digjita që flasi në studio, pra ndaj po janë, them, dhe, dhe u kam thënë dhe di u ua kam thënë një televizion komtarë, dhe duha them sot se përra në pronë për studio tjera. Duha them sot, ata që me ndojnë këtë, duhet të lezoj ligjit. Nuk ka favorizuar dhëndrin, ka favorizuar pronarët shqiptarë, nëse do filloj luftëm në pronari, si në 25 në leta filloj Ato godinat atje të një që quet si quet kompleksi me një emër terrorist partizani, atje se është emër terrorist partizani në mes të tiranës, kanë ato godina ishin rangallë dhe atje ishin të rënuara, dhe ato atje i ka blerë dhe s'do t'i blinde me para, ka paguar parat gjithë familjet atje që e kanë blerë ato godina të rënuara dhe pas ka ndërtuar. Në këtë liqë, që ka bërë Zoti Berisha, ka përfituar unë, unë, që jam këtu në studi e ka përfituar në aku Ka përfituar, si përfaqe toke, ka përfituar dhe objekte të cilat i kam blerë po kështu. Tani, unë i them spakut, botë tani, që mua du të filohi atimi ndaj mua, sepse unë kam korruptuar sali berishën. Unë kam korruptuar sali berishën, mërë, zotërin, ju a them këtu tani për badli ushë. Kam korruptuar sali berishën që të bënde këtë ligjin që familia i me cakrani, që është një familje belerës, që djetë botë rrishët, është pasar se firmetarës ka korruptuar zotë sali berisha për të këmarë pronat e të parve dhe për të marrë objekte që ishin në ato prona. Kjo është, kjo është, këshu, këshu do të shpjeguar publikut. Nëse analisët dhe studio, fillojnë bëjnë, anatemojnë pronarët, ata nuk janë që tjetër, vecën sa sklevër të lindur, që nuk kuptojnë dot të qashtë liria dhe prona private. E them këtë me shumë sinceritet, ata që vejnë për studio televizive, dhe anatemojnë këtë liqë, këtë VKM të Zotit Berisha, janë sa sklever të lindur të kove moderne që nuk dalin do të nga sklaverimi komunistë. Ata janë këta, që flasin për studio televizive. Dhe këtë, këtë e bëjnë, ja u athem, dhe kujdo këtë ditë ndeshet këtu me mua. Sepse a i liqë ka favorizuar dhe u ka dhe mundësi të gjithë pronarët të përfitojnë me letra me blerë e me të tjera tjera, sepse pronarë ishte i varfër. Nuk mund të abrinde do tokën atje me, me, para, me para kesh, sepse nuk ishte.